Admirali paralajmëron se ajo që po përjetojmë sot është një miks mes luftrash të vjetra dhe betejash moderne, aftësia e NATO-s është përshtatja. Fatkeqësisht njerëzit duhet ta kuptojnë se sot nuk bëhet fjalë vetëm për kërcënime nëpërmjet teknologjive të reja. Shpesh thuhet se ushtarakët përgatiten për luftën e fundit. Jo, nuk është tamam kështu, sepse siç e shohim në Ukrainë, lufta atje është një kombinim mes luftrash shumë të vjetra, sepse dallojmë taktika të luftës së parë botërore, teknika bombarduese me artileri apo këmbësorin që vdes në fush betaje ku vriten me mira njëkohësisht nëpër valë të gjata sulmesh, civil që vriten nëpërmjet sulmeve me raketa. Nga ana tjetër shohim dron, sulme kibernetike dhe raketa hipersonike. Pra është një kombinim i të dyjave dhe ne duhet jemi gati të luftojmë këto në të njëjtën kohë. Luftën moderne dhe atë të vjetrën në të njëjtën kohë. Sot, pra bëhet fjalë për bajte dhe bute që i përkasin teknologjisë moderne, por edhe baltës dhe gjakut që është lufta e dikurshme. Ky është një nga zbulimet e luftës në Ukrainë që na tregoi se nuk bëhet fjalë vetëm për teknologji të lartë, por për fat keq edhe për procedura dhe teknika mjaft të vjetra.